Membrama. Tavolina duket më e bukur se herën e kaluar, kjo është pak po e sigurt, po specialistët dhe juria do ta gjykojnë. Tani çfarë? Atë ku kemi një bostan? Kokën e shoqinit parë po shoh po. Edhe laboratorët tona. Do kisha dëshirë të afroja më tepër, po kjo ka ndriçim. Normalisht nuk mund të bëj. Do i ka bërë herë të tjera. Ana, më duket sikur kishte edhe ajo një diçka të shkruar aty apo jo? Kjo tjetra. Wow, është vonë fotografi aty si? Ajo po. Foto është ajo apo gdhëndje? Ajo është gdhëndje. Është gdhëndur. Ai sipër vërtetë është. Kjo foto po bën gjiron e botës, edhe të shalqiu fut. Të gënjen mendja Kristi. Publiku nes na ka llogaritur fare kjo foto. Të lutem, Vikena. Për vajsin tuaj nuk e ka llogaritur. Vikena, të lutem. Kini mendjen. Vikena, për ty mendoj herës që shkoi, për ty mendoj herës që shkoi Gjino. O pse flet ja. Ja. Hamo. Vetëm grindet ja. Wow! Kështë ja të ty. Për publiku. Për të fikur. Wow! E bukur. Desha që po në para kohë. E të thash. Zhytu një hani. Tani zdo bësh.